18 spre falërim, mirënjohje, të respektin ti më të madh për punën e shkëlqyer që profesori Qem Zeneraj ka bërë në shumë vite në arkivat më të lidhura, në arkivat e huaja më të lidhura me jetën shqiptare dhe ja ka dalë të mbledh këtu në paraqes sot në një moment kulmor të kombit shqiptar si të është 100 jetori i pavarësisë së vendit të paraqes portretit e shqiptarve më të shquar të kohrave në kohës Skënderbeu deri sot në panelin e piktorve, artistëve të mëdhej të vendeve të ndryshme. Zonja dhe zotri, kjo galeri është galeri e krenarisë kombëtare, është galeria e kontributit të këtij kombi në historinë e madhe të Europës, në historinë e madhe të njerëzimit. Dhe ky kontribut daton në kohra ndër më të hershmet. Ky kontribut fillon tek ilirët, të cilët në periudhën e perëndorisë romane i dhanë perëndorisë dhe botës perëndorin më të shquar të gjitha kohërave. Themeluesin pas Jezu Krishtit të krishtrimit në Europë dhe në botë, perëndorin Konstantin. Por shqiptarët arritën kulmin e tyre si kombë me Skënderbeu, vea e ditavshme, ka e tira utruar. Dykate më lartë, qytetarë shqiptar kanë rastin të vizitojnë, të shohin armë e prisit ton legendar. Këtu ka rastin të shohin portretet e ti nga piktor ndër më të mëdhejt e kohrave. Galeria është e mbushur me rreth 210 portrete. Është e mbushur me personalitete tjera të mëdha shqiptare. Aleksandër Mojsiu dhe natyrisht gruaja më e shquar e kohrave, Nën Tereza. Numri i shqiptarëve të shquar është shumë i madh. Gjenia e tyre krijuese është një shpresë e madhe për këtë kombë, i cili në vitet, qina vitet, mijëra vitet që vijnë, do ketë përsëri Skënderbeut e vetë, do ketë Mojsit, do ketë gratë të shquara në mbar botën. Pra, galeria është një frymëzim, është një moment shpese për këtë kombë në 100 vjetorin. Profesor Qem Zeneraj, duhet t'u falëroj me shumë mirënjohje për këtë dhuratë të shkëlqyer që i bani sot muzeut ton kombëtar, duke pasuruar atë me vepra të një rëndësie historike të veçantë.